E dinit, kafja e mëngjesit pihet edhe nëse i shtoni pa krip. Mund t'ju duket e çuditshme, pasi mund t'jeni mësuar që ta pini kafen me sheqer ose maksimumi shqeto, pa asgjë. Por ja që në kafe u eth ka dhe pa krip, apo përbërës të tjerë për qëllime të veçanta. Kështu për shembull, nëse hithni gjalp në kafe, do të ndiheni energjik, si dhe do të stimuloni metabolizmin të nisë për shpejtimin e procesit të shkrirjes së dhjamit. Kështu për shembull, nëse hithni gjalp në kafe, do të ndiheni energjik, si dhe do të stimuloni metabolizmin të nisë për shpejtimin e procesit të shkrirjes së dhjamit. Keni parasysh që gjalpi nuk duhet jeti shkrir kur e hithni atë në kafe. Kur është fjala për kripën, nëse e hithni në kafe në vend të sheqerit, kafja juaj e mëngjesit do të jetë me shije edhe më të mirë. Në të vërtetë, kripa lidhet me receptorët e shijes dhe bllokon ata receptorë të cilët e ndjejnë shijen e hidhur. Kafja ka një efekt emocionues që na jep një shkundje të menjëhershme të energjisë dhe na bën edhe më rezistent ndaj lodhjes fizike. Pas një filxhani kafeje, mund të ndjeni plot energji dhe vigjilent.